Kryetaria i bashkisë dursit, Emiriana Sako, ka inspektuar nga afor punimet e kryera në shkollën nëndvjeqare fshat rinia në njësin administrative të katundit të ri. Kjo shkollë, si pas krye bashkjake Sako, është nërtuar e re me fondet e bashkisë dursit dhe do të ketë të gjitha hapsirat e nevojshme me 17 klasa, 3 laborator, një bibliotekë, një dhomë psikologu e të tjerë. Këtu jemi në shkollën fshat rinia, e cila është një objekt të ndërtuar rishtas nga bashkje e dursit. Kjo objekt do të bashkohet gjithë godinave të reja të cilat do të hapen me në fund të vitit 2020. Kjo investim bëhet me bugjetin e bashkjisë durës, duke qënë se në dy bugjetet e fundit bashkja ka pasur prioritet arsimin. Si pasakos, godina e re do të mirë pres pas pak ditësh 227 nëzënës, si dhe 25 fëmi që do të shkojë në kopsht dhe a i ndërtuar i ri, që është pjesë e kësaj shkolle. Në këto objekt do të sistemohen, do të ketë 17 klasa, do të ketë um, ambjente uh, për ledzimin, bibliotek, do të jenë dhomat e shërbimit për mjekët, dentistët e shkollës, se tjera me rrath. Gjithashtu do të kemi dhe një kopër, që i cilë është organizuar uh, veç, me hyrjen vete, në mënyrë që të ketë uh, komunitetin zonë, të ketë uh, mundësi që të uh, akomodoj fmijet e tyre. Krye bashkja ka Sako deklaroj se arsimi ka qënë prioriteti bashkisë dursit dhe mbështetja për këtë sektor do të vijoj edhe në vitin e arqëm. Bashkë me këtë investim, ne do të vazhdojmë edhe në budgetin e arshëm, që të parashikojmë investimet të tjera në fushën e arsimit, pasi bashkët dursit këtë funksion të sajnë e ka prioritet. Pra 31 shkollave që dursi përfiton nga procesi i rindërtimit, bashkia e qytetit ka fijuar me ndërtimin e shkollave të tjera të reja, që janë parashikuar në budjetin e bashkis. Si ajo, pshatë rinia, kjo shkollë, si dhe kopshime të njëdin e emër, janë dërtuar me standarte të larta sigurie dhe të duken ambjente bashkohore.